Në 27 mars të këtij viti do të çelen skemat mbështetëse në bujqësi. Sipas përgjegjësit të drejtorisë së këtij sektori në Gjirokastër, Balil Bineri, këtë vit planifikohen më shumë përfitime për çdo fermer aplikues që do të plotësoj kriteret. A i bën me dije se do të lejohet bashkimi operatorve që nuk plotësojnë kushtet e kërkuara me numër ose si përfaqe. Gjithashtu, pjesë e skemave do të jenë edhe fermerët e bindhe medicinale. 4 janë kryesoret, ku do tjetë fokusi i punës ton, janë në skemat e mbështetjes blektoris për krer gjedh të matrikuluar, për krer të imta, për koshere bletësh dhe skema e mbështetjes me naft për punimet e mekanizuara. Këtu do tjetë fluksi rreth 90% e aplikantëve të qarku ton do tjenë në këto 4 skema. Si pas Binerit, këtë vit për të shmangur burokracitë mundshme, nafta nuk do të jepet më me tolona, por do të rimbursohet në llogaritë bankare të fermerve. Tek skema e naftës do të mbështetja do të jetë drejt në lek, pra nuk do të jetë më me litra naftë. Kuptohet, e konvertuar do të jetë, nuk ka asnjë problem. Aplikimi do të kryhet nga vetë fermeri te portali i Albania. Qarku i Gjirokastrës numëron mbi 10.000 fermer, ku një pjesë e konsiderueshme e tyre këtë vit pritet të mbështeten me subvencione për të zgjeruar aktivitetet e tyre.